Përshëndetje të dashur teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar, ja kur i takojmë sërish të bashkë këtu në stacionin Roz me mua Krisën për të folur si çdo ditë tashmë më të reja të botës showbizit shqiptar ata të huaj. Dhe pa humbur kohë të nisim me më të reja të showbizit shqiptar pasi kemi për të diskutuar. Le ta nisim me këngëtaren e njohur Gjensila Myrtizaj, e cila së fundmi ka publikuar këngën e saj më të re, projektin e saj më të ri muzikor Lotët, e cila menjëherë është marrë si një dedikim për ish-partnerin e saj Beskallakun. Jo më kot pasi edhe në vargj e këngës, ajo shprehet se Lotët e mësuan se të jetë fort vetëm. Mendon ti Sara se ky është një dedikim kështu tipik për ndarje për ish partnerin? Një këngë me ku flet për një dashuri të mbaruar, për një zemër të lënduar. Sara mendon se po është. Sara mendon që është një dedikim dhe unë faka shu e pres dhe pse në fakt në postimin e saj në Instagram, Gjensila ku ka publikuar këngën është shprehur në fakt se teksti është krijuar kur ajo ka qenë shtatzan me djalin e saj Amen. Kështu që duhet themi që në ato kohë në fakt ajo ka qenë ende me Besin. Mbase përfundimi i këngës që ka ardhur tashmë pas ndarjes mund ta ketë bërë pak më nuk e diet, më dramatike dhe më tipike. Që është një dedikim, mund të themi. Në fakt, ai publikoi edhe një këngë disa kohë më parë, gjatë kohës ku po përflitej për një ndarje nga Besi, Zemër e Helmuar, e cila dhe ajo atëherë u mor si një dedikim për ish partnerin e saj, ama kjo kënga e dytë, po ta lexosh, po. Një femër mund t'ja ndalë vetëm e vetëm, yes. Gjithashtu dhe një frazë thuhet që duhet me jep mbi emrin, më the se nuk do t'ja dalë. Pa ka shumë, le të themi, është tipike këngë ndarjeje dhe që i dedikohet ish partnerit, duke konfirmuar kështu dhe ndarjen. Unë u çudita. Unë u çudita, nuk e di nëse po, sepse Gjensila në tekst shprehet se ai nuk i ka mbajtur premtimet, por nuk e di edhe mbase mund të edhe kjo. Mund të mos jetë, sepse e dim tashmë që artistët të dhimbjen bien e kthejnë në art. Bëjnë balada, bëjnë këngë super edhe hiperbolizojnë, po, e zmadhojnë pak më shumë situatën, duke qenë se kënga kthehet më njëherë në hit, sikomos ku flasim për dashuri, për zemra të thyera, për ndarje, dhe mos nga artistë e njohur që le të themi edhe jeta atyre personale është një krizë, pra nuk është aq mirë, edhe ku publikojnë kështu baladash, ato kthehen më njëherë në hit dhe bëhen shumë virale, dhe kjo gjë është dhe rasti i Gjensilës dhe i Besit, nuk dihet në fakt nëse dhe aktori, gjithashtu ne kemi edhe këngëtar tashmë atë, ka bërë edhe her pas here këngë, nuk e di, ma mund na vimë në një këngë, në një balad, në një këngë mbase pak më alegro, duke qenë se karakterizon ky lloj personaliteti Besin, aktor humori, bën këngë më funny, më për qef, më për të kënaqur publikun. Ama nga Gjensila deri më tashmë na kanë ardhur vetëm balada. Mbase pas kësaj ajo e mbyll këtë kapitull dhe do vazhdoi karrierën e saj artistike, do bëj këngë verore, tashmë parafron dhe vera, nuk i dihet kur, ama me këtë ajo goditi në shenjë, duhet ta themi, sidomos me tekstin që ishte super super i goditur. Dhe tashmë të kalojmë tek ish reperi, ish artisti i njohur Fero, jo më kot i themi ish artist, pas ai tashmë po i predikohet dhe i është dedikuar 100% fes islame, që pas zhurmës së madhe mediatike dhe ndarjes së bujshme me ish partnerin e tij Arbenita Ismailin, po patë një divorc as pak të mirë, një ndarje as pak të bukur, artisti aso kohë u akuzuar për dhunë ndaj ish partneres, e shumë detajet të tjera, dhe i pas gjithë kësaj gjurëldije mund të themi, a i vendosi të hiqë dorë nga muzika, i kërkoi fansave të tij të mos dëgjonin më muzikën e tij, duke qenë se ishte reper dhe këngët e tij le të themi nuk kësën përmbajnë një fjalor shumë të pastër dhe edukues, duhet ta themi këtë reperët shuan pak për të fjalorin e rrugës, mund ta themi. Dhe tashmë është predikuar plotësisht fes islame. Edhe çka kemi vënë re është ndryshimi i drastik, përveç se jemi edhe në muajin e shenjtë Ramazanit, gjë për cilën edhe Fero e tregon. Kemi parë që ai nuk është shumë aktiv në Instagram, ama her pas here hedh, le të themi, dedikime, shkrime që kanë të bëjnë me fen islame. Ajo çka vjet re është ndryshimi drastik dhe në trupin e tij është Fero shikohet më fizik më të madh, është transformuar, përveç se ai predikon dhe fen gjithashtu duket se i ushtrohet shumë edhe palestrës apo jo Sara. Paktën këtë vëreun, nga fillimi që ndryshoi komplet, mund të ka lënë alkoolin, ka lënë drograt, më shumë mundësi janë shumë arsye, ama po më thonë quna ndodhë, për reperët që janë këshu bad guys, si që quen, kur i hynë një rrugë pastaj të mirë, pajësore, i lënë të gjitha këto gjërat që nuk janë të mira për shëndetin. Gjithashtu, disa muaj më parë në fakt, mos gaboj në muajin janar, por fel se Fero është martuar,
me një vajzë muslimane, nuk e dim sa të vërtet e janë këto zëra, qarkulluan, por nuk është konfirmuar gjë nga reperi, mos gaboj. Ama, për ish partnerë e ti, Arbenita, mund temi që po shion jetën e saj, ajo është një modeli shumë e sukseshme, po shion dhe kohë me vajzën e tyre të vogël, që, vajzën që ndanë me Fero në fakt ninën, dhe gjithë cili vazhdon jetën e tij. Ama Fero duket që është goxha i lumtur dhe duket se ka gjetur paqen në fakt me këtë vendim kaq drastik që ishte në jetën e tij, sepse ishte një ndryshim dita me natën, pak nga ajo çka pam ne nga reperi. Tashmë do të kalojmë tek një tjetër çift, ish çift, nuk di si mund ta quajmë, Kapital Thidha Drola Dushi, një çift në fakt nuk e kanë konfirmuar 100% lidhjen e tyre, ama edhe ndarje nuk po dim a është e vërtet apo jo, por Kapitali ka shtuar dyshimet se mund t'i ketë në fund romances pasi duket se do publikoj një këngë të re, edhe kjo Sara një këngë, një dedikim për ish partnerin, ku shprehet që në paktën në vargjel, dëgjohet i keti, ma bëre zi tash errësir. Pra, një, po e vuan ndarje mund të themi, nuk e dim, paktën këtë vëmëre, Kapitalin e dim që për balada shquhet edhe na prek telat e zemrës të gjithve me këngët, por a është i dedikim për Adrolin, a mund të jetë një lloj marketingu që bëjnë tashmë së fundmi, është një gjë që e vëmëre shumë më shpesh nga artistët, të cilët luajnë pak me jetët e tyre sentimentale ose me partnerët, me personat që përfliten, nëse mund të kenë një lidhje dashurie. Dhe bëjnë pastaj plasin dhe hite, këngë, të cilat dëgjohen më një herë, pëlqejnë dhe përqafohen nga publiku. Ama kjo mbetet për tu parë. Deri më tani kemi parë që ata janë follow me njëri tjetrin. Adrola e uroi Kapitalin në Instagram për ditëlindje disa javë më parë. Duket se marrëdhënia deri më tashmë mund të jetë okay. Tashmë nuk dihet. Shumë njerëz në fakt i kanë parë dhe bashkë, i kanë parë dhe më afër se mund të jenë dy shok, duke konfirmuar se janë në një lidhje, ama se çfarë ka ndodhur mes tyre nuk dihet. Tashmë do të kalojmë tek çifti më i ri i showbizit, tek Diola Dosti dhe Erold Belegu. Tek një dyshet e cila tashmë është komentuar së fundmi, jo më kot është fakt është bërë shkak edhe diferenca e madhe në moshë që ka Eroldi me Diolën, ama gjërat janë bërë serioze. Jam parë tashmë që Diola e ka prezantuar Eroldin vajzës së saj. Jam parë që kanë dalë së bashku dhe foton që kanë postuar vetë vajza e Diolës Bleza në Insta Story, ku shfaqen shumë të lumtur, krah njëri tjetrit. Duket që gjërat janë bërë serioze dhe po e shirin këtë romantë në maksimum. Në fakt, nga stacion e Rozë e telefonuam Diolën dhe kishim dëshirë që ta kishim këtu në studio për një intervjis, por për shkak të angazhimeve të saj nuk pati mundësi të vinte dhe nuk e gjeti kohën e duhur që të vi, por ne jemi presi për të na ardhur në studio, pse jo, dhe për të na rrëfyer dhe për të na treguar si u njoh me Eroldin, dashuria që lulëzoi. Tashmë ajo e ka, përveç se e ka treguar publikisht, i ka shprehur dhe dashurinë dhe që shumë aventura i presin së bashku, dhe pse ka një diferencë të madhe në moshë, duket që kjo gjë nuk i shqetëson as pak. Tashmë do të kalojmë tek Kate Middleton. Më në fund erdhi një reagim nga Princesha Wales-it, ajo është diagnostikuar me kancer, fatkeqësisht, pas një ndërhyrje që ajo bëri disa kohë më parë, aty u zbulua se ajo ishte diagnostikuar edhe me kancer, pas një operacioni abdominal në janar. Nuk dihej akoma, në fakt, nëse ishte prekur nga kanceri deri në atë moment, ajo i ka kërkuar përveç se ndjes të gjithë audiencës, të gjithë publikut për gjithë rrëmujën që është shkaktuar në media gjatë këtyre kohëve se si ishte gjendja shëndetësore e Katie, çfarë po ndodhte, mante një deklaratë të gjatë në një video, le të themi, që u publikua në mediat e huaja. Katie u shpreh se ajo ka marrë po mirë trajtimet e duhura, ka filluar kimioterapinë, çdo gjë po shkon okay, kanë shpresa se ajo do rikuperohet. Dhe një situatë le të themi që ishte shumë në shok, të gjithë ishim në shok, ishte e papritur, askush nuk ja mori mendja. Dhe në komente. A mendon po, Sara apo më thot në kufje që shumë shprehin që këtë gjithë këtë situatë po e përgjenjështrojnë për shkak se duan të fshehin tradhtin e Katie apo të Princit, se di që të dy janë akuzuar për tradhti. Të dyve nuk i dihet, po fakti që është diagnostikuar dhe Katie me kancer, gjithashtu dhe mbreti Charles po lufton me kancer, le të themi kishte një bombë në familjen mbretërore. Thuhet që Katie dhe mbreti Charles tashmë janë bërë bashkë akoma dhe kanë forcuar akoma dhe më shumë marrëdhënien e tyre që kanë
nuse dhe vjerë për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore, pasi ata e kuptojnë më së miri njëri tjetrin tashmë dhe po marrin këshilla nga njëri tjetri sa kalojnë këtë situatë. Gjithashtu thuhet se shkaku pse Kate Middleton gjithë familja mbretërore nuk kanë dashur ta zbulojnë më parë lajmin e smundjes princeshës është për faktin se në këtë lloj situate do ndikoheshin dhe fëmijët e tyre, duke qenë se fëmijët i kanë të vegjël, shkojnë në shkollë, do merrej vesh lajmi, do komentohej, ata do përjetonin dhe kjo ka qenë arsyeja që mos ta bënin kaq shumë publike. Deri diku është e drejtë, shumë personazhe përpiqen të qëndrojnë larg zhurmave mediatike për hir të shëndetit mendor të fëmijëve, që mos ta përjetojnë, sidomos kur janë të vegjël, ama nuk dihet ende, sepse realisht unë prap kam lexuar komente që nuk e besojnë shumë këtë gjë, por unë nuk mendoj se mund të luhet deri kaq thellë deri në këtë pikë. Mbasë kjo mund të ketë qenë arsyeja e vërtetë. Ama të paktën një reagim nga Katie erdhi dhe le të themi gjendja u qetësua. Dhe të gjithë e panjë që Katie është gjallë, se u deklarua dhe si kur ajo mund kishtë ndruar jetë, ose ishte në koma. Por seancat të kimioterapisë kanë filluar tashmë dhe të mbetemi për më shumë updateime, detaje të reja nga vetë Katie, i cila do na i zbulojnë, nëse na i zbulojnë më vonë, nuk i dihet, për të mbajtur më shumë publikun me informacione më të detajuara. Tashmë do të kalojmë tek Kim Kardashian dhe Odell Beckham. Të thash Sara që inshallah po zgjat lidhja tyre, fatkeqësisht nuk zgjati. U ndan edhe këta. Pas 6, po edhe cunat, ja, po japin cunat kështu. Edhe pas 6 muajsh lidhje, u ndan edhe këta. Madje Kimi ishte shprehur dëshirën për të pasur edhe një fëmijë të 5 me Odell. Çuditërisht, po ja që si heci, si duket. Tha në fakt nuk është se e konfirmuan tamam, konfirmuan. Pak të ne quajmë konfirmim nga rrjetet sociale, nga Instagrami që publikojnë foto me njëri tjetrin, se këto janë parë së bashku, krah njëri tjetrit në festat që janë organizuar së fundmi, në Oscar u pan së bashku, por duket se nuk pas ka zgjatur shumë. Ata nuk janë më në një lidhje, pak kështu kanë konfirmuar burimet pranë dyshes, edhe nuk dihet e cila është arsyeja, por kanë përshtypjen se janë këto keq kuptimet, mund të kenë ca gjëra që nuk i lidhen me njëri tjetrin, se ndodhen këto se duke kaluar sa më shumë muaj, mendoj unë me një partner fillojnë të dalin ca gjëra që ti në fillim nuk ja ke vënë re, nuk ja ke parë. Ku i dihet, Kim Kardashian nuk është një personazh që nuk njihet për lidhje të pakta. Ka pasur plot partnerë, sidomos pas ndarjes nga Kanye West, është përfolur për shumë partnerë. Romancën e vetme që e pati seriozisht ishte me aktorin e njohur Pete Davidson, e cilin pothuajse qëndroi një vit. Por dhe ajo i dha fund, ambe dhe atë realisht ma atë e përri shumë serioze, foto nuk mungonim, pjesmarja ti në gjoj vend të rëndësishëm të Kimit ishte piti ndodhe aty për ta përkrahu, për fatkeqësisht edhe kjo romancë nuk zjati shumë, as të romancët e shkurta nuk po zjasin shumë, Sara, me sa duhet, gjithë po ndahen. Dhe pas Kimit do kalim të një tjetër që po flitet për ndarje, Megan Fox dhe partneri saj Machine Gun Kelly. Këta prej kohës në fakt janë përfolur për një ndarje, për një krizë në marrëdhënien e tyre, ata rreth 2 vite më parë u fejuan. Shumë herë këta kanë le të themi kanë komentuar ose kanë lënë të ditur që po përpiqen ta shpëtojnë marrëdhënien e tyre, duke shkuar te psikologu, duke marrë trajtime nga më të ndryshmet për siç thash për ta shpëtuar këtë marrëdhënie, gjë për cilën duket se shumë vonë. Por prej kohës ta po jetojnë të ndarë, në shtëpi të ndarë, atë pak më shumë kanë treguar edhe miqtë. Dhe Megan Fox i ka kërkuar miqve të saj në fakt që të fillojnë ta njohin me persona të rinj. Pra Megan Fox të ketë date, takime të reja, dhe pse ajo ende nuk e ka konfirmuar në fakt ndarje nga Machine Gun Kelly, nuk e din sa e vërtet mund të jenë këto zëra që qarkullojnë. Ama duke që lidhja tyre ishte shumë e fortë, ishin të dashuruar, në daljet e tyre shiheshin krah për krah njëri tjetrit, shumë të lumtur, të qeshur. Por duket se edhe kjo lidhje nuk zgjati shumë dhe i pas ka ardhur fundi. Tashmë nuk dihet, paktën me sa dim është një nga marrëdhëniet që përpiqen deri në fund ta shpëtojnë, po shpesh herë ndodh në fakt që është e kot, kur gjëja ka mbaruar dashuria, mbasi s'ka mbaruar, po lidhja me si njëri tjetër mund të konsumuar më shumë se ç'duhet dhe vjen një kohë që nuk zgjat më si gjë. Tashmë do të kalojmë tek Rihanna. Aman Rihanna, si s'man zori atë albumin akoma. Shiko çfarë bën Rihanna. Rihanna ka ndryshuar totalisht look. Qofse deri dje e kishim brune me flok të gjata, tashmë e kemi bionde me flok të shkurtra. Ky quhet modeli Pixie. Një gjë që mua personalisht nuk më pëlqen te ky model është sepse Rihanna këtë model e ka bërë në 2005, 2006, 2010. Ka qenë në kohën e artë të saj. Por Rihanna ka qenë më imët në fytyrë dhe i shkonte. Tani që është pak më e mbushur, plus dhe shazania pas lindja ka bërë të vetën, ai ka shtuar pak peshë, nuk më pëlqen fare, nuk i shkon hiç. Nuk e di atë pëlqen ty Sara, po mua fare. Po, ngjan më e madhe në moshë, nuk e di.
Ba mund të jetë paruke, se çfarë nuk bën vaki. Më thënë vend dhe paruke pa fund, pse mua më duken pak sa si paruke, por Ihana nuk e ka problem ta ndryshoj direkt stilin e saj flokëve. Ti zgjasi flokët me extension, të vëtë sa paruke të reja, sepse nuk e kanë problem, janë personazhe që eksperimentojnë shumë në lukun e tyre, por si që i shkurtojnë sot, nesër i zgjasin prap. Por mua personalisht nuk më pëlqen, dhe ishte dhe shumë komente në fakt që shpreshin që ngjan shumë e madhe në mosh, nuk i shkojnë as pak, ishte më e mirë brune, pasaj shumë të tjerë si puna ime kërkojnë të sili albumin e saj të ri muzikor sa më shpejt, që me të cilën në shprehu që po punon, është drejt fundit, po ka kohë që po e thot të gjë dhe nuk e di se kur do ta sjelli. Inshallah nga bën tjetër fëmijë.